Përshëndetje shok, jemi këtu me Dream League FC, me skuadrën Manchester United për gjysën finale. Në këtë lojë keni me pas shumë surpriza edhe vazhdojmë lojën. E bana par një video Real Madrid Dream FC, po më kishte pas diçka problem celularja dhe nuk e kisha ma videon. E fitova lojë me sukses 1-0, por fatkeqësisht nuk u regjistro video. E kisha bë dhe shumë bukur videon, se kisha bë training shumë mirë edhe kisha bë refishate, jo kisha mësu gjithçka, po edhe prap kena mi bë këtë vetëm lojë me Real Madridin, me skuadrën më të mirë në botë, nuk e pam edhe na vjen keq, por në fund kur desha me më videon vetëm se pasha të rekordimit edhe thash, "Oh, s'pas kam ba video", edhe u bënë pak me nerva, se një atëherë se u isha çu për gjumit edhe fill desha me bë video, se e disha që kisha ndeshje me Real Madridin. Po nëse tesh po vazhdojmë me ndeshjen edhe kam marrë informata për disi që kanë marrë prej Xboxit që e kam porosit, edhe mi ka porosit baba, janë bë tana edhe janë në NBA 17, GTA 5 në re, jo re, po një që e kam marrë të re se e kam pas të prishën diskun, mu dëmtu i lojtarë, e ka emrin Kop, ai kroati që gjithmonë një flas për te, edhe nëse mu dëmtu edhe në NBA, FIFA 17, bana gol, FIFA 17, kam marrë For The Forest, kam marrë Stranded Deep, si ma e men ke kam marrë tjetër, po të po e në description, edhe nëse doni me vazhdu, sa më shumë like, sa më shumë komente. Ju lutem bëni sa më shumë që mundeni share, që keni dëshirë me pas sa më shumë video, me pa mu me gëzushëm që me bë më sa më shumë video, me ble sa më shumë disqe për Xbox edhe keni krejt mu knaq të pa video. Edhe nëse doni mi bë like faqes tonë, Shqip Gaming, e kemi Shqip Gaming, edhe aftyra e është fotoja e fotos që e kena në YouTube, edhe e njëjta është edhe foto e coverit, është gaming, është kështu si mekanik edhe gaming e ka të shkruar mrënte, edhe është shumë faqe e mirë. Tana çdo video që e nxjerri mundeni me pa e ty, se fillë i bëj share, edhe mundeni me bë like edhe me shkru qa doni mi u bë, o cilën lojë doni, çdo gjë bëni një aty like, comment, share faqes, share videove të mia, edhe faleminderit që si bëni këtë gjëra, edhe subscribe sa ma shumë, subscribe, subscribe, subscribe. Nëse doni Facebookun të me keni Elite Don, edhe të pyron të përhallit të faqja, veç like, comment, share, subscribe, edhe vazhdojmë me një korna, inshallah bëjmë gol. A, për pak. Iko Ibrahimovic, i shyqyr, shumë i lojtar i fort, gjithmonë po na bën gola, ai po e man shyqyr, ai po e mat sulmin, dhe me thonë, Manchesterit, edhe tes nuk ka ma shumë sulm, kanë fut Memsin, a qa ka ai. Nëse shpo i bëj dy zëvendësime, se më janë ba lojtarët, janë low krejt. Oh, për pak isha të marrë video në padashje. Gjithsesi e kisha vazhdu për një sekund. Po alo pak këtë mrojtje. Po ndërrojmë pak vendet se s'kena ma zëvendësime edhe. Vazhdojmë. Mandej kena me ba masaj ndeshje. Kena me blej lojtar të ri. Mandej kena me hi në stërvitje, kena me pas që mi ba refushatat. Shumë shumë bukur, keni me pa shumë gjana bukura, keni me pa free kick, keni me pa penalty save, penalty, keni me pa corner, pa corner s'di shumë mirë mi ba, po nejse, thjesht keni me pa tana që bëhen një training. Më erdhi shumë minat pse nuk u bë një video se ishte shumë shumë video e bukur. Inshallah edhe kjo na bëhet si e janë na dështoi e video, po inshallah nuk dështon kjo, kjo bëhet inshallah edhe më e bukur se ajo se kjo është gjysmëfinalja. Barcelona skualifiku, Reali e kam skualifiku, Paris Saint-Germain janë skualifiku, janë tana janë gati tana më të mirët janë skualifiku edhe Lazio e kam skualifiku unë. Edhe inshallah fitojmë këtë kampionat dhe këto na bën ky faul, kjo free kick, po e gjujmë Nasrin prej to dhe gjujt me shumë fort dhe e pritim De Gea shumë i mirë është. Dje që kishte me prit. Edhe Real Madridit, edhe një gol e kam bë në faul. E kam gjujt për në faul edhe e kam bë gol. Dhe dol me gjysë finale me Fiorentinën. Juventusi me Manchester City ka fitu ka me lujt edhe him ecim po e ndrojmë këtë lojtarin që ma dëmtu për nga diçka gabim foni ndrojmë pak këto se na janë lodh edhe këtë ecim tesh Në o bo ka shumë shtert me blej këtë pikpycen se këtë pikpycje i blejon gjithmonë edhe që se ke fat mundet me dal një lojtar shumë i mirë edhe një të e kam blej edhe këtë Nasrin edhe po vazhdojmë me training a se pa shtypi gjithmonë gabim këtë pa dashje në training edhe vazhdojmë Dhe vazhdojmë në fillim do na bo kështu marrinash me Nasrin. Jo se bona mirë. Dhe priti ky. Nuk e di, më duket se a stopu video, po nejse nuk e di që ka ndodhë. Më shkruvi diçka. Nëse qose a stopu video, inshallah nuk na dështon edhe kjo video. Shumë video fort ka me dalë. Dhe me Nasrin këtu do në me bë diçka. Jo e bani keq. Po, shfa, po lidhje e tajt nëse të shoh ora 2.40 video del në orën 3 noshta ose 3 gjys, nuk e di mirë. Dhe vazhdojmë Nasria shumë lojtar shyqyr i mirë. Dhe po bëjmë një gjujtje 4 qëto me të. Nëse edhe ja hedhim një kështu edhe refushat për nuk e bëni gol. Nëse e kam e videon me Realin e bëna një finte, e ka fut golin me finte, e ka bë shumë, shumë bukur kopi, por dështu videoja.